Prokurori Shkodrës Vat Staka është vetëm një hap larkarike sa antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, institucioni i ri i ngritur në kuadër të reformës në drejtësi që konsiderohet si qeveria e prokurorëve, funksionon me vetëm 10 antar, që pas shkarkimit të Antoneta Sevdarit nga Kolegji Posaçëm i Apelimit, më njëherë pas këtij vendimi kryeprokuroria e përkohshme hapi garën dhe ftoi të gjithë prokurorët e interesuar të garonin për vendin vakant në Këshill. I vetmi që paraqiti kandidaturën brenda fatit ligjor 2 avor ishte Vat Staka, i cili gjatë garës së parë nuk i bindi dot kolegët prokuror të jepnin besimin për t'i përfaqësuar në Këshill, ndonse e ka kaluar me sukses testin e vettingut. Në kushtet kur i vetmi kandidat është i vetuar, prokuroria e përgjithshme e përkohshme pritet të thrasë mbledhjen e prokurorëve për ta votuar Stakën, çka do thotë që automatikisht prokurori i Shkodrës do të jetë antar i Këshillit. E kundërta mund të ndodh vetëm nëse dështon mbledhja e prokurorëve për shkak të mosarritjes së kuorumit. Burime zyrtare pranë institucionit qendror të akuzës tan për News 24 se po diskutohet që mbledhja të zhvillohet më datë 11 prill, e për këtë pritet vetëm urdhri firmosur nga Arta Marku. Nëse Staka zgjidhet në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, atëherë reduktohet në 24 lista me kandidatët potencial për prokurorinë e posaçme. Të premte në Këshilli i Lartë i Prokurorisë miratoi listë me 25 kandidatët për SPAK dhe ju a dërgoi institucioneve të vettingut për t'i rivlerësuar me përparësi sikurse parashikohet në ligj. Në dokument renditej edhe emri i kandidatit Vat Staka, i cili njëherazi aspiron vendin vakant të qeverisë së prokurorëve.